Aty keni direkt TikTokun tjetër Greca 11. Çojni live 10,000, share, share, share. Shkoni gjithë te ky ropqimi, hajde shi videon e motrës të Greca, thuj. Greca po nxjerr videon e motrës. Shkoni gjithë, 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 du me pa gjithë dhe fshi direkt, gjithë, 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 gjithë. Shkoni, ec, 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 ec. Share gjithë, ec, ec. O do të shihet familja, o ropqim. Ta dish me ke e marr. O ta qi motrën dy, respekt për Pukjan, respekt për Pukjan se janë çuna kardera Pukjan, ta qi motrën ty që je nga Puka, Klod Osmani që është nga Puka, kushurive tuj, kushurive Klod Osmani. O pill motrë, merre Klod Osmani në telefon, o qifsha rop, thuj dy Pukjan, na qiu rop Lushnjari në mes Tiranës, o kër! Na qiu motrën, thuj Lushnjari në mes Tiranës me qifsha rop. A keni sedër ju qifsha motrën, paguj o rop qim, 5000 euro ti, 5000 euro Klod Osmani, paguni 10,000 euro me më kap, se do t'ju qi motra, do t'ju qi familje të mpill. Share, çojni 10,000 t'janë nxjerr video ropqirit. Ec, ec, share, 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 share! Ec, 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 share, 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 share. Do të qifsha familje, të marr karin goj me syze, mër të qifsha rop. Shkoni te ky o çuna, ju lutem shkoni te ky komentoni Greca do po nxjerr video motrës, video motrës te Greca, video motrës te Greca. Ec, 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 ec. Ec! Shkoni gjithë, shkoni gjithë, shkoni gjithë, shkoni gjithë, shkoni gjithë, shkoni gjithë. Ec, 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 ec. Gjithë, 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 gjithë. Gjithë o rop shim, gjithë o të shifsha familjen pill o fajr, o ti shifsha rop ngoj. O ti shifsha rop ngoj, shake ti sheikun, o ta shifsha motrën, o ti shifsha rop mpill, o ta shifsha familjen ngoj, o të shifsha rop ngoj, o vllai kurvës, o vllai kurvës, o vllai kurvës, o vllai kurvës, o të shumë pa moral, o të shifsha rop ngoj, o rop shim, o fis shim, o motre shim, çojni 10,000 se hodha, ec, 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 share! Ec, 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 share, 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 mor të shifsha rop. Do me pata shi kush është motra jote. Do me sha kush është motra jote. Do me pa kush është motra jote, o të shifsha rop në pill. A do me pa kush është motra jote? Ja, dhe marr vesh. O ta qi motrën o kar. O ta qi motrën o kar, ti qi rop. Dil në njërën në Europë, unë jam Shqipëri, mor qifsha motrën, a ka më thjesht? Dil ti herë më shaj Shqipëri, mu ta qi motrën, pse s'nejte ti te liqeni kur erdhe? Pse nuk erdhe te liqeni, o të qifsha rop ngoj? Po shokët e mi shanti, jo shokët e mi. Ti sha shokët e mi, sha shokët e Diramës, sha shokët e gjithë Shqipërisë, se je si pill motre atje, je si pill motre në Belgjik, ti o të qifsha rop, ke ikë si ropqim. Ti ke bë burg ti, ke bë burg ti mor të qifsha rop, ke bë ti 12 vjet burg. Ke bë burg se je ropqim ti, s'ke bë burg për sedër. Futeni gjithë te Instagrami. O, bëj njëri pin Instagramin, shpejt. Shpejt, edhe rrini gjithë gati se fshihet. Rrini gjithë gati se fshihet. Do nxjerr këtë dhe do i nxjerr dhe video. Shikoni këtë foton para. Shikoni pak këtë foton para. Tek familja, ytë shkardhefshar, musulman mo me musulman ti shirë, ta qinjerin e familjes. E di. Kush është kjo bukuroshja? Kush është kjo bukuroshja? Kush është kjo bukuroshja? O të shifsha rop. Shiko tash si e merr kari ngoj me syze kjo. Jo pa syze, me syze, me syze. Kari ngoj me syze. Unë kisha pa ja qifsha motrën. Edhe kisha pa, po pas kam qenë rrot kari unë. Pas kam qenë aq i prapambetur, aq kar, mirë e keti që më thune herë fshatar nga Lushnjare. Aq i prapambetur, unë kisha pa tu e marr kari ngoj. Po me syze diellit u marr kari ngoj. Kisha ngju kar me syze, po pill me syze s'kisha pa në herë mër të qifsha rop në pill. Ke drejti, aq kar pas kam qenë. Ik mër, o fshatar nga Lushnja. Po ik ma rrot kari, o Greca, dole son Tiranë ti sha farin. Motra farit e ka marrë kari ngoj me syze dielli që në 2005 o kar. Ti sot ke hap syt më rrot kari, shanti motrën e farit. U bëre ti, varikarist. U bëre ti varikarist, da. U bëre ti të qifsha familje, thot ky. E gjon qa thotë, të qifsha familje, thot. Motra ime, thot, e ka marrë kari ngoj, thot, me syze dielli që në 2015. O kar, thot. Plaka jote, thot, s'ka pa herë kar ngoj. Ose dhe mund të ketë pa, thot. Po me syze jo, thot. Ropqiri. O ta qifsha familje pill. Kari ngoj me syze dielli. Shia rop pillër. O, bore, bëj njëri pin Instagramit ta hedh. Bëj njëri pin Instagramit ta hedh. Bëj njëri pin Instagramit ta hedh. Unë ta qim, shku mosës e qiva rop. Shku mosës e qiva rop. Shku mosës e qiva rop. Gjoni tash këtu. Gjoni pak. Kur ta hedh videon, shkoni te ky, shkoni çik te ky, aman, shkoni pak, një sekond, vetëm një sekond. Shkoni te ky komentoni 20k Greca live, 20k Greca, 20k Greca. O Pinjoll, ndiqi pak me adresën tate, kush i komenton bëj follow gjithë dhe ja marr gjithë njerëzit, t'ja nxjerr foton e motrës. Komentoni gjithë te live-i ti Greca 20k, Greca 20k live, 20k live. Po ju shoh me këtë telefon dhe po ju bëj follow, pasha Allahun, gjithë. Edhe do e postoj, gjithë do e postoj, gjithë, gjithë, hec, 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 tashi. Një sekond, veç një sekond o çuna, sa ta çoj live-in 15.000, ja marr gjithë njerëzit. Shkoni komentoni te ky. Kërkoj prapë ta me i, po s'ka ma, syni më ke live-in. Po synë se e rob shirti, kush do hy live tat mër të qifsha rob. Po ju shoh me këtë dhe po ju bëj follow gjithëve. Rob të shtëpisë, ja qi, mo dhëm t'i dalim pritje. T'i dalim shumë. Po dil ti o të qifsha rob në pill. O rob qim. Dil ha të qifsha rob. Ka live si ja qi. Dil ere rob qim. Dil ere rob qim. Dil se qiva motrën ngoj. O vllai i kurvës. O çuni i kurvës. Dil se qiva rob. Thoja marrë për sipër. Di, o pill motre, për mu nuk ka kush merr përsipër, se marrin këto përsipër, mu o të qifsha rob në pill, se jem Belgjik ti. Hajde në Shqipëri ti shive kush merr përsipër. O ta qifsha motrën në pill. Hajde në Shqipëri edhe shive kush merr mu përsipër. O të qifsha rob, hajde në Shqipëri. E shive kush merr mu përsipër. O ta qifsha familjen ngoj, o ti qifsha motrat kurva. O vllai i kurvave, hajde në Shqipëri. Se se rrugë Hajde në Shqipëri të qifsha rob. ka i pjell motra, i rob qi. Gjoni sekond tash. Futuni në Instagram. Bëni follow te Instagrami se po e postoj, po nuk është se është close friends. Follow te mi, story te mi e shohi vetëm close friends. Futuni në Instagram. Që më plako nuk dalë në për TikTok të bëlla gëllak. Po kjo ja pjell motra, rob qi. Po e postoj tash këtë direkt në Instagram. Po që komentoj pa lidhje. Po e postoj direkt në Instagram këtë. Qi motrat mi lidhje ti kanë. Po e postoj direkt në Instagram këtë, futuni te Instagrami, bëni follow që t'u dali story direkt. Veç futuni rrini gjithë aty. Një javë kam janë nxjerr foto, video, gjitha se kam galeri me motrat e këtij unë, galeri. Edhe me këtë, kam galeri, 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 jo llafe varikari, galeri vllai, 100.000. Te ke rajoni policia. Ja e kupton, rregull tash i futuni gjithë bëni follow në Instagram sa ta hedh edhe shikojeni direkt. Gati. A jeni gati? A jeni o, Nerën e familjes. Po mu myll, o çuna, po mu myll kontrolloni direkt Greca 11, Greca 11, Greca 11. Nëse mbyllet kontrolloni prapë në TikTok, Greca 11. Greca 11 nëse mbyllet. Bravo. Ka i mu mor me ta, unë shoh një mua të Bravo. Nimo pillin e robëve tu, jo rob shim. Nimo er motrën tate të shifsha familje pill. Nimo vetëm, nimo ti të shifsha rob pill. Nimo ti e rob shim. O të shifsha rob ngoj, qa nimo ti e pill motre, rob shim. Më kap ti mu me sedër, ti e O rob shim. Ja se do hapin këto tash. Ja jeni gati o çuna. A jeni gati? Një sekond ta shoh Instagramin. Një sekond ta shoh Instagramin. Nesër mos kërkoni më hek bllokun, a? S'ka më më hek bllokun. Hajde o çuna, bëni follow që ta hedhur, por po e hedh tash se nuk dalin story. A jeni gati gjithë? A jeni gati ajo? Pa e ka vota një më mirë se s'ka shtëpi. Futuni, Qia rëp. futuni në Instagram. Futuni në Instagram gjithë. Futuni në Instagram gjithë. Futuni në Instagram gjithë. Te Instagrami im Greca Vis poshtë 11, më bëni follow, më bëni follow që t'ju da atë shifsha rop ndoli tabela. Më bëni follow gjithë që kur ta hedh story rrini direkt aty se ma fshin Instagrami. Jeni gati? A jeni gati? Më bëni follow se nuk e shikoni dot, mos më thoni pastaj jo e hodhe, jo se hodhe o robshim o motorqim. Po e postoj direkt, tek sekond. Një. Më bëni follow se hodha. Gati, një, dy, tre. Do po, shikoni pak, do postoj këtë foton, nga foto do postoj videon më mrapa. Po preja 20 minuta. Veç rrini këtu. Gati. Ja. E postova. Gjithë te Instagrami, gjithë, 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 tash një sekond. Tash se do ma mbyll Instagrami, veç bëni follow. Veç bëni follow, gjithë, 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 gjithë. E, ce, ce. O, Xhema Luka, ta shifa.